Përmbaruesi zvarkoi në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit për ta ekzekutuar vendimet e gjykatës, e cila urdhëroi pezullimin e efekteve juridike të komisionit të verifikimit, si dhe të çdo veprimi apo akti tjetër të dalë nga ky komision për realizimin e asamblesë zgjedhore të FSHF-s më 2 mars, deri në zgjidhjen e konfliktit me një vendim të formës së prerë. Gjithashtu, gjykata ka pezulluar edhe efektet juridike të komitetit ekzekutiv dhe komisionit të verifikimit në FSHF, në ushtrimin e kompetencave të tij statutore për organizimin, mbikëqyrjen dhe drejtimin e asamblesë. Nëse do të tentohet të pengohet zbatimi i vendimit të gjykatës, sipas nenit 606 të Kodit të Procedurës Civile dhe nenit 320 të Kodit Penal, personi apo personat rrezikojnë nga 2 deri në 3 vite burg. Vendimi i gjykatës për të pezulluar zgjedhjet në FSHF erdhi pas manipulimeve dhe ankesave të shumta nga shoqatat rajonale të futbollit, të cilët akuzonin FSHF-n dhe kreun e saj Armand Duka se po ndërhyjnë për të u rizgjedhur për një mandat të 6.